se ato që ndodhin 500 vakt. Sigurisht më është argëtuese, po është më tallava se sa kënga jon. Qofse do të flasim për ide, ideja është shumë e kollajt. Më thoni sa pemë keni mbjell? Më thoni sa shkolla keni bër? Kam një pyetje, u bë 8 vjet që e bëj këtë pyetje. Më thoni një shkollë, si quhet shkolla që kur zotëria ishte drejtori i Lulbashës, kur Lulbashi ishte aty, kur Petriti Vasili me Joridën ishin në kryetar dhe kur koalicionin e drejtonte Berisha Meta, dhe un kam gjithën që them, un do jap dorëheqje, smar far pjesë ngar. Po më gjetë aty një shkollë. Po për këtë po kërkon debat zoti Kliçi. Po debat këto debatet bëhen atje. Organizoni sillini të 6 kandidatët dhe secili të vijë me çfarë ka bërë. Ajo që jam duke të thën është kjo krekosja si gjel. Më këto thu mund t'ia thuash zotit Kliçi. Po ja kur qen drejtori i Bashkisë Tiranë nuk e bëra asnjë shkollë. Tani, dhe debatin e fiton ti. Po tani tani mos i them me që jam këtu, se me që më ke ftuar sa për debat. Jo, çështja është tjetër. Çështja ishte tjetër. Po ti mendon që ai që ata nuk e dinë. Dilin debat sot. Sepse kemi një vendim. Po. Kemi një vendim politik, para punës një parti që iku 4 vjet nga puna. Pra ti ikën 4 vjet nga Këshilli Bashkiak, 4 vjet nga Parlamenti. Dhe kthehen tani dhe thonë, këtu s'është bërë asgjë. Po mirë, këtu nuk është më debat. Se në momentin që ti nuk pranon që këtu janë bërë 40 shkolla, ndërkohë që ishte në zero. Ju kujtoj që arritja më e madhe e këtyre zotrinjve dhe kulmi i qytetërimit të kryeqytetit kur menaxhohej nga këta, ishte torta e pavarësisë, ku me legena, me kova, se ajo ishte falas. Falas, po ishte turpi i botës. Pra, organizimi më i madh që i ndodhi asaj bashkie, ishte 100 vjetori i pavarësisë. Dhe kur ti shikon skenën me kova, kur ti kujton si ishte parkurinia, ti kujton si ishte lana, ti thua tani një parti e tillë, e cila i ka sjell ditët më të turpshme të Tiranës, dhe e cila e la Tiranën pa një shkollë tre, tani në bashki të Tiranës, nëse duam flasim për bilanc, po i them argumenta tani që kur ti jem gati, ti ballafaqojmë. Në bashki Tiranës nuk ishte ujë, ju thoni ujë të rrjedhshëm në Zalbastar dhe në Bërzhit. Një sekond. Po, bashki Tiranës. Po nuk është kjo çështje fare. Në banjën e bashkisë Tiranës nuk është, po i ka thënë. Ishte fuçia e ujit dhe sapllakja blu për të shplar allafrëngën dhe kur ndroshin në kryetar. Zoti Velia i ndroshin duke i thënë po mlerta. Ka qenë Rama prej 2000-it 2011. Po se ka pasur. I hoqi njëra ato të para, ti thoshte vajta në bashki dhe gjitha tavllat e duanit dhe tavllat e që luanin. Tani fuqi të vun pas 11 vjetësh. Po pse po më ndërpret? Po jo, po nuk është kështu. Dhe nuk është ky fokus i debatit. Ai thotë dil debat, thuaj ato debat. Po ti them pra, po ti them. Ka dal debat, dal debat. Po tani ta lë këtë me debat se më ke ftuar në debatin sot. Jo, jo, ideja është kur të takohemi. Çfarë dëgjuam? Patjetër. Ishte që e ftojnë debat. Kur të takohemi me ata. Mundem në debat. Po Arjon, edhe një herë, ti do tifozëri Gjela Shpeqini apo do? Jo, fare duaj ide dhe programi, ide dhe programi, po them. Programi që tha. Ide dhe programi, po them që është kjo. Bashkia e Edi Ramës nuk e ka pasur. Ishte ndjes past. Sokolov Dashi, ministrën atë kohë, dhe bashkia e parë që ju kalua ujë në menaxhim, ishte bashkia Lulbashës, Saliut, Ilir Metës, Petrit Vasilit dhe zotëris që ishte drejtori i Lulit. Dhe po të them, në bashkinë e Tiranës, që është adresa Sheshi Skënderbej numër 1, ujë ishte me saplake, pra nuk ishte numri 1 i adresarit të Republikës Shqipërisë, kilometri 0 në Tiranë, nuk ishte ujë. Dhe nën kryetarët ndroshin në korridor duke i dhënë topin e letrës higjienike sepse ishte një bashki që kishte sjell vetes ujë. Tani sot jemi në një situatë ku e gjetëm Tiranën me 10% dhe kemi çuar në 65%. Sigurisht kemi akoma punë për të bërë, shkojmë te ska i fundit. Por un po t'i them argumentat në debat që të përgatitet edhe pala tjetër. Dhe argumentat janë këto. E gjetëm 29 herë më të vogël me 10% ujë, sot është 29 herë më e madhe me 65% ujë. E gjetëm bashkinë e Tiranës në të gjithë shkollat me dy turne, sot na ka ngelur dhe loti i fundit tek Astiri dhe Keliqini that për ta mbyllur këtë histori. E gjetëm bashkinë e Tiranës pas shkolla me dy turne kanë në qendër Tiranës se bloku. Po po patjetër se Edi Durami. Po dëgjoj, më dëgjoj. Do të thotë po Astirin dhe më dëgjoj më. Liqenin e that. Po po të le ta shijosh këtë që më kafe. Pyetje, pyetje, pyetje. Po sapo të më japësh më lësh mundësi do të përgjigjem. Po patjetër se gjithsa po bëhet Emin Duraku i ri do shkojnë diku tjetër. Po po bëhet shkolla e re, po bëhet patjetër pra po s'do jetë më se tani është. Ka qenë ajo gjithmonë, jetë e madhe. Por unë çaj njoh kalamaj të vërdall janë gjithë me dy turne. Mbas klasës 4, tani është tani është me dy turne sepse po bëhet shkolla. Jo vetëm ajo, çaj njoh të tërë vërdall. Patjetër më ishte gjithë Tirana po të them. Po po, ishte gjithë Tirana në këtë fazë, po s'ka mbaruar se po ndërtohet Emin Duraku, jepi kodën në shtator. Ka pastaj diç po ndërtohet. Ka 3 vjet. Diç po ndërtohet. Jo mos ka 3 vjet tani filloi. Kur mund të mos kemi në turne të palestrave. A mund kemi një afat kur mund kemi, domethënë e dim, jemi dëshmitarë që janë bërë mjaft shkolla të reja, pak personalisht dy nga tre shkolla që unë jam kam mësuar në Tiranë, shkolla Kosova dhe shkolla Sami Frashë ka rastisë, janë bërë të reja. Por është ajo e drejta që tha Arjoni ka ende shkolla që janë me dy turne. Ju a keni një afat ju folit për lotin e dytë? Kjo është pak gjuhë teknike. Jo pak shumë. Ju flas për lotin e fundit. Tani
ju keni një objektiv kur mund të vi dita që fëmijët e Tiranës të kenë vetëm një turn dhe jo dy turne. Domthonë në fund mandatit 3-4, po keni një Erli, projekt konkret. Jam dëgjoj, më që përmendë dy shkolla tona. Patjetër, shkolla Kosova ishte me dy turne sepse nuk ekzistonte shkolla Kosova. E bënte shkollën ke liceu. Partia e këtij dhëndrit ton edhe partia e Lulit e bënte e kishte për pallat shkollën Kosova. E mban mend çerrin që kemi hesh me shkollën Kosova, e shpronsuam nga e parë shkollën Kosova, e mban mend se u doj shkolla Kosova, se keni bër lajm, kështu që patjetër ata ishin turni i dytë ke liceu se nuk ekzistonte fizikisht shkolla. Ishte nisë për pallat. Shkolla Sami Frashi patjetër vajti ke Çajupi me dy turne derisa të mbaronte shkolla. Tash i ka kaluar për herë të parë Samiu jon, për herë të parë në gjithë historinë mbas viteve 90, ka kaluar me një turn. Erdi presidenti gjerman dhe tha, kjo është i shkollë që as ne se kemi, ose s'kan para. Po që mbas luftës dytë botërore, s'kan ndodhur një fatkeqësi për t'i bërë të reja, ose s'kan prish. Kështu që në këtë sens, të thuash që këtu s'është bërë asgjë, pa tjetër, te Kastiri, u vonuam 3 vjet tani, shumë dakord që unë t'ja plogarit. A është e vërteta që thë zoti Kliqi me që përmend Astirin, që në një zonë si Astiri me 70.000 banorë nuk ka asnjë çerdhe, asnjë kopës, asnjë shkollë. Sepse Astiri, derisa ta merrnim ne këtë detyrë, menaxhohej nga Partia Demokratike, s'ka qenë komuna Kashar. Aty s'ka pas asuj, po sot sot më njëri, sepse ndërtuam një tubacion të ri që vjen direkt nga Bovilla i dedikuar te Astiri. Astiri miku im merrte ujë nga puset e laknasit të Coca-Colës. Pra ishin hapur puse për të ndihmuar kompaninë të bënte pije me gaz dhe nga 700-800 shtëpi që ishin në fshat kanë mbajtur 70-80.000 banorë. E menaxhon dhe Partia Demokratike dhe nga që jepte vetëm pallate, nuk ka lënë i dashur asnjë hapësirë aty për shkollë. Po shkojmë po e blejmë tokën sa Frëngupulës dhe po përdorim dhe akset që hapen nga autostrada dhe nga Unaza. Tash i kam unë një pyetje për këtë zotëri. Po më 3 vjet që na bllokuat ka Astiri, mban njëri përgjegjësi se mund të kishin mbaruar atë dhe ishte liruar hapësira për shkollë se në shumë raste në të dy anët e Astirit dhe nga ana e Ysë Berishit, edhe nga ana e Lanës. Si u bllokuan? Po flisni për protestën tek Astiri 18. Patjetër, në momentin që ti thua ky është misioni partisë time. Dhe bashkë me ish kryetarin atë kohë, thoshin, kjo është via kuqe, ne do shtrihemi këtu, do djegim goma. Dhe ti na vonon aty 3 vjet. 3 vjet i dashur vonua. Do kishte mbaruar tani dhe pjesa tjetër e Unazës. Pra, është shumë kollaj të hidhesh si gjel. Po shumë e vështirë thuash, ej, un kontribova apo un pengova? Un vura shtrëkëmsha apo un dhash një dorë? Un mallkova pemët apo mbolla dhe unat të timen? Un shërbeva një pjatë supë apo vetëm shava qendrat sociale? Në këtë sens, krenaria ime më e madhe për këtë mandat janë 40 shkolla. Sigurisht mund të kishim bërë Astirit, por do ishim bërë ato të freskut. Dhe sot do kishim diskutim si ka mundësi të bëhet freskut. Fakti që ne kemi 40 lagje me shkolla dhe na ka ngelur dhe loti i fundit, do të thotë që me dy shkollat që bëjmë nga secila anë autostradës, dy këtej, dy ande, me shkollën që bëjmë ke liçeni that, buz një tokë që kemi ne aty tek kopshi botanik jashtë gardit. Me shkollën drejt Roagolli që krijohet ke xhepi i parkut olimpik, ku sapo është hapur terreni, dhe me dy shkollat e fundit që bëjmë Sauk, njërën tek Spitali Arabit dhe tjetrën tek parkingu i madh i ish policisë ushtarake, sot Akademia Policisë, ne mbyllim përfundimisht të shkollave. Por kjo është historia Çauit dhe Gomarit. Pra, nëse do kisha bërë këto, do kishin ngelur, do kishin ngelur si brenda mandatit të tretë, do kishin ngelur këto të freskët. Mund zgjidhet ky problem apo nuk jepni dot afate? Mund ndodh? Un po them brenda vitit, më rendi këtë vit. Okay. Ende pa bër betimin, ne kemi hapur lotin e shkollë. Por fakti që po i them, vendet është që më në fund i kemi dhe hipoteka dhe më në fund kemi bërë dhe shpronësimet. Tashi është shumë kollaj, po